acaba antes de comer vídeo. Ah, claro. Até Goiânia. Pô! Da vinë, bro. Ja këtu mbra, pa që këtë Dy pa. Po. Edhe dytë, 4 të tjerë. Opa. Në të gjithë dhe i Na, na tjetë Uaaaaaa E kare po, ha? Janë qëmë E kësi e ka punë në video vetë atë gjithë kërë. Në hidhë të ejtë, në frytë të vlasë, qëka. Qëka e kur të marë të frymë të ne, qëka. Qëka e të ejtë. Në hidhë të marë të frymë. Tell me, you know?